Theu dhjetra rekorde në sportin që ajo është specialiste. Daudina Osmani për një dekadë ishte një ndër sportistët më aktive në vendin ton. Notara që triumfoi 6 vite rresht në natë, mbajti në supet e saj 23 rekorde të Kosovës në shumë disiplina të këtij sporti. Sot në një veshje më ndryshe, por sportistja në petkun e politikës bëri shumë që Kosova të jetë një koqire e lojrave mesëtare, Prishtina 2030. Qysh moshën 9 vjeçare kam fillu me u marrë seriosisht në sportin e notit, ndoshta më stem seriosisht, po profesionalisht, kam fillu angazhimin në klubin sportiv aso kohe në Prishtinë. Pas përfundimit të karierës si sportista aktive, kam vazhdu edhe në rolin e trajnerës të sportit të notit, paralelisht me këtë edhe kam ndjekur atë që thash më herët zhvillimin tim, rrugtimin tim akademik. Me të punuan një grup njerëzish që sundalen deri në realizimin e qëllimit që shumë kujt ju do ki pamundur. Për suksesin e fundit rreth lojrave mesëtare, Osmani shprehet se meritat janë për të gjithë që punuan fort. Ky moment historik, ky sukses i shtetit të Kosovës është rezultat i një mobilizimi të tërë të strukturave të ndryshme për mrenda vendit tonë, mirë po edhe jashtë, duke filluar që nga qeveria e Republikës së Kosovës dhe normalisht që në krye ka qenë Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit si institucion me mandat për zhvillim të sportit. Për të dytën e ministrisë, kjo mundësi është një kapitull i ri në historinë sportive, por edhe ekonomike të vendit tonë. Ky është një momentum i ri, është një kapitull i ri i zhvillimit të sportit brenda vendit tonë, mirë po edhe imazhit e promovimit të vendit tonë në arenën ndërkombëtare, përmes kësaj politike shtetërore të cilën e thash edhe më herët që do të është prioritet i uni organizimi garave ndërkombëtare në Kosovë. Pa dyshim, mbajtja e lojrave mesëtare në Prishtinë e bën sportin sektorin më përfitues. Përfitimet do të jenë të shumë fishta, ndoshta politika është më e parëndësishmja në këtë pikë të them të drejtën. Normalisht se sektori i sportit, sportistët, trajnerët, federatat sportive, klubet sportive janë ato të cilat do të jenë përfituese direkte të këtij organizimi, marë parasysh që investimet kyçe të cilat do të bëhen për brenda vendit tonë do të jenë në strukturën, në infrastrukturën fizike të sportit. Të premtën e 8 gushtit në Kretë të Greqisë u votua nga Asambleja e Përgjithshme e Komitetit Ndërkombëtar të Lojrave Mesëtare me 58 vota pro që në Kosovë të organizohen lojrat mesëtare Prishtina 2030.